Megjithëse në raportin për ambientin e të bërit biznes të publikuar nga Banka Botërore, Kosova radhitet në pozitën e 40 nga 190 vende, krahasuar me vendin e 60 në vitin e kaluar. Kjo nuk ka sjell investime të huaja, thot kryetari i Odës Ekonomike Amerikane Arjan Zeka. Ne kemi pa notën ekonomike amerikane, që realisht zhvillimi i ndryshëm ekonomik nuk mund bazohet vetëm në investimet e mbrendshme, nëse besojmë se ky është ajo çfarë kanë mundur që investitorët tonë vendurë dhe investitorët e mbrendshëm tregojnë gjatë tyre viteve, kjo është ajo. Pra nuk mund bëjnë diçka më tepër, kështu që është koha, është momenti i fundit kur ne duhet të përqendrohemi në tërheqjen e investimeve tuaja direkte. Le të shohim se si do t'ja dalim. Ndërkaq ministri i zhvillimit ekonomik Valdrin Luka tha se investimet në sektorin privat janë mënyra e vetme për të arritur një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik në Kosovë. Tarifimi të jetë më i barabartë në mes tarifave biznesore dhe atyre rezidenciale. Kosova është i vetmi vend në tërë Evropën dhe në gjitha vendet tjera të zhvilluara ku bizneset paguajnë rreth 40% më shumë tarifat e më të larta se sa shtëpitë. Dhe normalisht shtëpitë janë nga ana tjetër janë 65-70% e konsumit të gjithë elektricitetit që ndodhet në vend. Dhe një gjë e tillë normalisht ngarkon biznesin te mos. Për buxhet të vogël u ankua ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani, por që u zotua se do të fuqizojnë prodhimin vendor në mënyrë që të rritet eksporti. Unë kam propozu një buxhet, po fatkesisht për shkak ndoshta edhe shkurtimit disa vija buxhetore nuk kemi mujtë që të planifikojmë një buxhet pak më të madh për promocion. Do të mundohemi me atë buxhet që kemi do të bëjmë gjitha mundësitë dhe organizimit ndoshta të rreza, konferencave që sa më shumë të njoftojmë investitorët e jashtëm, të cilët mendojmë që është faza ndoshta edhe ose koha e thites ty në investimeve që është të mëzdoshme për Kosovën. Në këtë tryezë të organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane u kërkua që ligji për shoqëri tregtare të dërgohet sa më shpejt për miratim në kuvendin e Kosovës.